Të gjitha mjetet lundruese që përdoren për transportin e turistëve në Lumej, Liqene apo Dhe do t'i nënshtrohen verifikimeve për kushtet teknike dhe licencat. Aksioni nisi të njëjtën nga Liqeni i Komanit në vaun e Dejës, ku sipas drejtorisë së përgjithshme detare është konstatuar se mjete artizanale përdoren për transport turistësh, duke u rrezikuar kështu jetën. Drejtori i drejtorisë së përgjithshme detare, Paulin Dreu, në një takim me operatorët turistik në Vlorë, tha se mjetet që do të kapen në shkelje do të bllokohen. Ne kemi kërkuar vetëm vendosjen e standardeve dhe prioritet kryesor ka qenë jeta e turistëve dhe e njerëzve që lëvizin në këto anije turistike. Mjetet lundruese që ushtrojnë veprimtarinë e tyre në ujërat e brendshme duhet të pajisen me dokumentacionin e nevojshëm për kryerjen e këtij aktiviteti brenda datës një korrik. Por veç këtyre masave, udhëzimi i ri i drejtorisë detare parashikon edhe lehtësi për mjetet turistike. Ndryshe nga vitet e shkuara, këtë sezon deklarimi i udhëtarëve drejt destinacioneve të brendshme do të bëhet pa verifikim në teren, ndërsa jahte turistike do të bëjnë njoftim vetëm në portin hyrës dhe në portin e fundit para se të largohen nga ujrat e Republikës së Shqipërisë. Lëvizja e këtyre mjeteve lundruese brenda porteve dhe ujrave territoriale të Republikës Shqiptare për një periudhë një mujore do të mjaftohet vetëm me njoftimin e kapitenerisë së portit përkatës.